Kisha pas qef me diskutu edhe qysh erdhëm qëtë situatë, ku kena protestu edhe për gjona shumë ma bazike. Sot ti thu ka më të shrejtu çmimi për 21%, po duket sikur, apo dhe, ka herë të krijohet përshtypja që kanë bërë pare këtë këta njerëz, sa për një me nuk i bë përshtypje. I bindun jam që në cilin do shtet të Evropës, me u rrit kostoja e një produkti kaq elementar për 21%, qaj veni shkallë për protesta. Tash, nuk po, për shembull, nëse Francë kish dyll atje 200 vjet demokraci, na jena 15 vjet demokraci. Është, Për 2 cent të rritit çmimit derivate, ta kanë blloku Parisin me protestë. Kanë blloku me Parisin, po për me ardhë të bllokimi Parisit janë 250 vjet histori për mas. E na i kena 15 vjet histori. Na kena tu... kena pas veç 5 vjet histori, kena bo protesta më të Kena bo për çështje pak ma i kishe ndishme, gjithë i janë gjithë do jo, ku s'kena pas. Jo, janë gjithë do tema për çka dalin njerëz që janë më ndishme, domethënë po Lumezin me kundërshtu kryeprokurorin e kena mu shesh. Jo, nuk e kena kundërshtu Lumezin, po e kena kundërshtu nepotizmin, po tash u bë normë. U bë nepotizmi, politizimi, tash u bë normë, më njerëz po këshyrin qysh me gjetë një gjë me shtiti kam punë, jo, për me je. Do më thonë, u punu edhe 10 vjetë për mu zhduka e protesta, do më thonë, tjetër kush i ka batu. Akti protestave është, vjetë kanë dalë shumë njerëz protesta. Për shajtimin e rrymës 15% që u bo, u shajtu 16%. Tash ti nuk pret 1 milion njerëz, se 1 milion njerëz me dalë protesta, protestat mund me bo, po problemi e problem. Veç pak, problemin nuk mundesh me jek, unë që po thom diçka. Njerëz janë pajtu. Kur po thom janë pajtu është se sot do ditë punës. Dje ka para shi. Protesta u thirr shpejt e shpejt. Protesta u thirr de qa ke, shtetëzimi i kecit. Nëse veç ka fajtor, dikush nuk ka fajtor, kecit të taro, veç kecit. Që thotë, a jena të e husht na, jo. Njeri, a Ose po do me amortizu, jo, është shtetëzimi. A që këtë pushtet, pe ka qitë aftësi, që çka do që të bëhet, çfarë do vendime që të marrët kë të ta menaxhon. Po do me him politik, ata i fitun 51% pa bë kurrgjë. Edhe u kry tash, por ideja na po folëm për aktivizim qytetar, po folëm çush i ka fitu zgjedhjet. Problemi është nëse dikush sokon mas paktit fajtor është keci. Kecit rrjedh. Po akt Aty protesta për shtetëzimin e kecit, edhe para kecit. Na probleme dihet ku është. Problemi është qeveria, 1, ZRrE-ja 2. ZRrE-ja ti do të me bo protestë që ato që kena kërku na, këshër na mos na faturoni diçka që ka bo gabim e përmenum, që sa jena të fort për gabimin e tjetër kujt, për keq menaxhimin e tjetër kujt. Edhe problemi është qeveria që u duhet me gjetë forma. Qeveria e Kosovës ka dhonë, aje, jo, aje din so, aje ka ditë so njësi të reja banesore hin. Do me planifiku. Po duhet me planifiku për që ta merr rroga e për që ta shkon punë. Për me dalë për Facebooka, nuk ka nevojë me kon punë, i kena influencera ma të njohur. Për me kallzu që une mu më don ky, ky më don, këtë jo relevante. Na çka duhet me bo, është protesta, njerëz janë dalë edhe në shitje në protesta. Edhe një njeri nëse del protestu, na do të me vlerësu protesta. Ajo është një shenjë që qytetarët nuk po dojnë me shatu rryma.